Jemi në fshatin Gjurë të komunës së Prizrenit. Shoqata humanitare Bereqeti, Dega në Prizren, në koordinim me imamin e xhamisë qendrore në Gjurë, gjatë ditës së sotme do të vizitojmë një familje e cila rezulton me dy raste pozitiv me COVID-19, të cilës do t'i dhurojmë një donacion të ardhur nga bashkëdhëtarët tanë në Zvicër, në emër të Këshillit Bashkisë Islame në Prizren. Shoqatës humanitare Bereqeti shfrytëzoj rastin që t'i falenderoj të gjithë donatorët, të gjithë kontribusit të cilët në këto ditë vështirat pandemis, po ju gjinden afër njerëzët të cilët janë me nevoj familjeve të cilat janë prik nga kjo situatë dhe kanë nevoj për ndim që t'i ofrem neve. Për më shumë se nga kush kanë orë të donacione, do t'na informon pra imami i xhamis Dibran Efendiomaj. Pas publikimit në media për rastin e tretë pozitiv me COVID-19, bashkëdhëtarët tonë nga Zvicra, gjithsesi drejtuesit e shoqatës humanitare Gjuri, e cila është në diaspor, kanë ofruar donacion prej 500 euro për familjen e cila i ka dy antar me raste pozitive me COVID-19. Gjithashtu në kuadër të sofrës së Ramazanit, kuadër të shoqatës humanitare Bereqeti, janë grumbulluar edhe gjithsej 19 pako, 8 prej sash nga Aslan Shaban Badalaj dhe 3 nga Agran Ajazaj. Ne elusim Allahun Gjeleshanu që kontribuesve gjithë atyre të cilët kontribojnë të jetë shpërblyer me të mirat e kësaj bote dhe të botës tjetër, por në të njëjtën elusim Allahun Gjeleshanu që atyre rasteve pozitive me COVID-19 në fshatin tonë dhe në vendin tonë, në Kosovën tonë të dashur, t'i dhuroj shërim dhe t'i dhuroj sabrin e Ejubit alayhi salatu wassalam. Ne falenderojmë shoqatën humanitare Bereqeti e cila na përgjigjet në thirrjet tona, elusim Allahun Gjeleshanu që t'jemi së bashku gjithmonë kështu të bashkuar, duke e ndihmuar njëri tjetrin.